U tha se u ndan, revoltohet Melisa. Kjo është hera e fundit që toleroi. Ditën e gjeshme u aludua se Melisa dhe Andi ishin ndarë. Shkak për këtë u bë pikërisht një postim i Melisës. Andi reagoi me një herë në përmjet një fotoje që shkruan. As vdekja nuk do të na ndaj. Sot, ka vendosur të reagoj dhe Melisa, në përmjet një postimi në Instastore. Ajo shkruan. Melisa tha këtë, Melisa bëri këtë, Melisa u nda, Melisa po merr frym, boll, ju kërkoj disa portaleve, pak dinjitet me ato çfarë shkruajnë. E kuptoj që shikueshmëria e lartë ju nevojitet dhe po bëni punën tuaj, por bëjeni siç duhet. Mos u bëni të ndyrë, të merreni me spekulime dhe të nxirrni si të vërteta, sepse ka arrit një pikë ku nuk mban më. As nuk kam folur në live për asnjë dhe as nuk jam ndarë me Andin, po mjaft me këto idiotësira. Merreni me stafin tuaj që po flasin dhe po plasin duke bërë batuta, por mua vetëm si e si të përmendin emrin tim. Me ato merreni, jo me gënjeshtra mbi mua, sepse kjo është hera e fundit që toleroj.